Një band të rinjsh nga Kamza që vidhin bijuterit e qytetarve në nënkërcënimin e thikave, është kapur nga komisariati nr. 1 i Tiranës. Pas një sër denoncimesh nga banorët të dëmtuar dhe terrorizuar nga autorët, agjent policor kishte nisur hetimet për vjedhjet e dhunshme të realizuara kryesisht në rrugën e Elbasanit e në zonat përreth. I koduar Bulevard, aksioni policor çoi në prangë 6 të rinjt. Policia tha se arrestoi Rizvan Sumën 19 vjeç, Ramazan Krasniqin 18, Edmond Gaxhën 18, 16 vjeçarin me inicialet HN, Elton Cekën 20 vjeç dhe 16 vjeçarin me inicialet EC. Dy muaj hetime kanë çuar në përfundimin se në bashkëpunim me njëri tjetrin në kohë e vende të ndryshme, banda ka realizuar vjedhje me dhunë në kërcënimin e thikës. Më datë 31 tetor 2010, në afërsitë të rrugës e Elbasanit në Tiranë, dy shoqë i kanë vjedhur me dhunë disa shtetasve sendet e tyre personale. Po me këtë ditë, autorët e lartë përmendur kanë realizuar vjedhjen me dhunë në bulevardin dëshmorët të kombit në Tiranë të një shtetase duke i vjedhur një sër bijuterish. Më datë 20 tetor 2010, në afërsitë të rrugës Elbasanit në Tiranë, këto shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë realizuar vjedhjen me dhunë duke i shkaktuar një plagë një shtetasi. Më datë 17 shtator 2010, në rrugën Myslim Shyri në Tiranë, kanë vjedhur me dhunë një shtetas duke i marrë varsin dhe bizylikun, duke i shkaktuar po kështu dëmtime trupore. Më datë 29 tetor 2010, në afërsi të kompleksit Taiwan në Tiranë, i kanë vjedhur një shtetasi me dhunë dhe në nënkërcënimin e thikës, sendet personale si dhe një sër bijuterish. Pas arrestimit të tyre u sekuestrua në cilësinë e provës materiale, një sër bijuterish, një sasi parashësi dhe disa thika. Grupi hetimor tha se vazhdon puna për të dokumentuar dhe të tjera vjedhjet e realizuara nga ky grup kriminal. Ndaj tyre rëndon akuza e vjedhjes me dhunë e kryer në bashkëpunim.